kemi rënë në shtratin, ose kemi ngritur një lvizje e cila është misionare për të shpëtuar Shqipërinë. Këta qytetar, unë di që ka patur shumë që u mërziten që nuk e panë pluhur, ta zam këte apo ate. Shumë. Po, shumë, ka patur, a më ta po jo. Naturisht, por do të kënë, do është durimi këtu. Këtu është betej, dhe betejën, dhe me një trën nuk rëzohet lisi. Do të kemi, e thot Margrit Jursinar të Kadrieni. I ra thot, po, me një trën nuk rëzohet. Kështu që a e tronditi kjo, e ka trondit kjo, a e bëri çështje, unë radhë parë kam hallin tek shqiptarët, të çlirojnë shqiptarët nga Afrika, nga ndrojtja, dhe kjo ka ndikim të jashtëzakonshëm në drejtim. Dua dhe besim, mama. Së dyti, po, së dyti, do vazhdohet kjo. Ne nuk kemi, më falë, unë shofë Edi Ramën, në çdo skem që bënë, a i bënë për të grabit zgjedhjet, a i bënë për të grabit pluralizmin, a i bënë për të grabit opozitën. Se çfarë është kjo, merri ju pak çështën e flamurit, që themun. Çfarë don ky? Ky don ta zgjesoj Partinë Demokratike, ta shtroj atë në një parti 2%-she, 2%-she, dhe kaq. Dakord me që përmendët, po, të doktor, ta zëm, po, se ky do ja japi flamurin. Po. Alibejt. Do përleshëm me te. Këtu prap do dalim me... Jo prap. Pëdoja me celular, me drita, me flamur. Jo, do da... Na more flamurin. Na flamore flamurin në maskarat. Kora do e provoj. Në qofë se na prek flamurin. Atëher, unë besoj se demokrat do din t'i përgjigjen. Edhe do i përgjigjen t'i eshi sigur. Në qofë se aj me ndonë të konfiskoj flamurin. Demokrat do të reagojnë, është betej për jetë e vdekje e tyra, jo. Ska më se dorëzojnë flamur. Se nuk është flamur për të dorëzua, jam të apo jo. Ata kanë, është një flamur i cili ka përmbys komunizmin, është një flamur i cili ka gjithë historinë e ti, ka dhe të vetat e veta, por nuk është një flamur kur për të dorëzua, për të rëmbyë në këtë mënyrë. Ndaj dhe ata, absolutisht do t'i përgjigjen, por nuk kam se ta paragjykoj unë për para, unë po i them për para, që ti do të marrësh flamurin, dhe njëri që, më falje, por njëri që në mënyrën më të pacip, më të paskrupullt, më cinike, shtyn gjyqin tre herë dhe e cakton gjyqin me datën 6 ditën e samitit, po dhe ne do i përgjigjemi atij. Ne, pa diskutim, po betejë për flamurin është betejë e shenjtë. Se nuk mund të ketë... Që aji bënë tonë, e dim, doktor, po, që është... Edhe ne do i bëjmë tona. Përgjigja juaj. Më falë, ne filluam përgjigjen. Vetëm një ndërhyrje. Ne filluam përgjigjen. Ne kemi filluar, dje kemi filluar përgjigjen.